Antikuari Lulzim Perati është një person interesant që i ka dhenë dhëndinës e ti shiakut një status të veçant në promovimin e kulturës o në kombëtare. A i ka qëllë nërë vitë disa ekspozita me solite grave shqiptare. Këta aksesor të mërekulluashëm zbukurimi të femrës shqiptare, sot përfajsojnë vërët të mdhatë antikuariatave tona. Artikujt e shumë që e kam ledhur ka një shtrire geografike të konsiderushme dhe një shumë lojshmërit të admirushme. Lulzim Perati tashme pjesë e shoqatës e koleksionistë shqiptarë e ka njësur këtë aktivitet rrëdh viteve të dhjetë të shekull të shkuar. A kohë që kur ishe specialisti makinerive të rëndë të në shëmë nësë dursit, a ju vunë në kërkim të një kryqit të vjetër dhe preja sa e këpër juve, mbetja pasunuar pas të artistike të kulturës sonë komtare me vlerët të më në Balkan dhe më gjerë. Stoli që kanë inventarin e ti personal, i përkasin kërësish fillimit të shegullit e të të, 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 të mëdhjet dhe në fund të shegullit të të, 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 të A i tregon se këto stoli i ka blerë këtë mundej, në familje shqiptare, në pazarin e vjetët të krujës, në dyqanët e shkodrës, apo dhe të ndonjë argjendar, ku stolit ishin shqitur për të shkryrë. Ta i pasionur i perati, është në prak të hapis një ekspozit të re, me fotografi të vjetra që pasirojnë për ju dhe historikët Shqipëris. Êshtë e vërtet që unë kam pëllu koleksionimin në momentin e transicionit, unë kam pëllu koleksionimin me baza filestare shkencore etnografike në, në vitet 1987, por me sënimin për koreksionim, kontaktim me profesoresh Afardito Anuzin, më bëri që unë të menoj që në një ditë së këturë të hapë një ekspozit madhe. Dhe kjo më bo e mundur vëtë më bas 20 vjetëve që unë kështë fillu koleksionimin. Dhe hapë një ekspozit shumë madhështore në Muzeon Komptarë në Tiran, që për facin e mirë të ekspozitës, nga 10 ditë që ishte momenti për hapur, jo të qendruar hapur, ajo me vendim të Ministrisë së Kulturës, ndjet e hapur për 3 muaj gjysor, gjysëm. Ë vazhdimisht mundoj që të pasuroj koleksionet e mia. Kam hapur disa ekspozita të tjera në Durrës, në Durrës. Kryesisht un kam si tematik të veçantë stolitë grave shqiptare, që ka të bëjë një vendim shumë të bukur se si janë Stolis, grat, nonat, gjyshet tona. Dhe kjo është e bukur sepse është e veçantë. Ekspozita me foto me vlerat të mëdha antikuare, shumë prej të cilave ekspozohen për herë të parë, do të hapet në qytetin e Shiakut dhe do të jetë një risi e jetës artistike, disi të menjanuar në këto vite në këtë qytet me tradita kulturore artistike. Me rast në festave nëntorin, kam menduar të hap një ekspozitë kartolinografike me histori një mbështrim në vite nga vitet 1890 deri në vitin 1960, sepse un kam dhënë një koleksion të bukur kartolinash që arrin në 1200 sop por do të bëj një përzgjedhje që të t'arim në një shqipër modese për 200, 200 sober dhe t'i ofrojmë popullit shqiavët dhe më vonë këte ekspozit kam dëshirë t'a transformirë në durës. Peratin betet për her një apasionuar energjik në fushën antikoreateve, duke surprizuar botën kulturore artistike të vëndit me ekspozita të reja, si dhe me zbulimin e objekteve të reja me vlera historike për bashkombësit e ti, që i gjurmon me pasionin një geologu për mineralit e qmora.